Shumë mirë, më pëlqeu kjo thirrja për luftë e Abdilekës. Po, para se të bëhet thirrje për luftë, mbase duhet bëhet thirrje për punë. Ç'e punë më? Politika. Ku ka punë te ju, po ju vidhni gjithçka nga mjesi ndark, ku ç'e flitni për punë? Po ju se një fli punë, po ju vetëm një vi vjedhje. Ka nevojë që njerëzit të vjedhin dhe krimin, nuk ka nevojë. Edhe nëse mendoni se duke hequr kartat e folcave në parlament. Klozat kam thosë ke pasur gjë akoma, Kloz. Unë që kam parë për flasë, që kam parë për flasë. Ti ke shprasë këbure kundër me, o Klos. Uroj shumë. O Klos, ke shprasë këbure kundër me. A i një zbrazi këburën, përbundojë në burg, edhe pse ishë në nërra. Ti, ishte jotja, ishte joti. Dhe ke shprasë këbure kundër Azer Majdari që ishte imi. Dhe ti pëmë thua pëse u shpërës kam ca karta për tërgjë. Asë gjë s'ke para koha për të themë sotu. Pushka top s'ke para asë gjë akoma. Nuk kam para asë gjë akoma. O këthet kushtë të shmëria, ose këta nuk do të kemë mundësit. Qo se me dojtë zhjidja është pushka top të bëhet. Po them që po flasim për politikë. Dhe të politika... E ke eskaluar politikën ti, ti ke kaluar në dhunë. Ti me ndonë se dhuna verbale dhe dhuna... Në rrasë e bëni politikë, kujtoni zgjedhjet me politikë. Duke abuzuar me ligjë dhe me kushtetutën nuk quhet dhunë, ajo është dhuna më e egrë. Se kështu e nisi... Jati juaj shpirtëror i Veroqa, 25-ën. Dhe ne jemi dakord që do të luftojmë, do të sakrifikohemi që 25-a mos i kthehet më shqiptarëve. O, Klos, kjo është historia. Parët kërkojnë të fitojnë. Pare, jo, me fitu kërkon ju mos, ju doni, ju keni halë vetë me fitu një lekë vejgjo. Ne kemi halë me fitu lirim, lirim që keni dhunuar në demokracinë që keni dhunuar. Lirim që keni dhunuar 74 vota në parlament nga 120. Pra një diferencë që është shumë e madhe që të dhanë njerëzit në 2021. Sot, jeni në mini minorancë dhe nuk dini se sa jeni, nuk arini do të grupojeni, nuk arini do të gjeni një emër, dhe jeni kapur në basë historisë vullës, sigur vulla do ju bëj juve politikanë. Vulla nuk ju bëm politikanë. Qose i vetë një sinikim është që s'keni vullën dhe brendaj sfitoni, do vuani shumë për ta gjithër vullën. Ajo që të thamë Abdileka duhet të bëni. Se dhe ke bëni politikë. Edhe ti dhe Krishbaumi e dishit e dini vendimin e...